Shtohet numri personave të cilët zgjedhin portin e Durrësit si vend hyrjeje apo daljeje nga territori shqiptar. Referuar të dhënave të muajit që lan pas, mësohet se janari i vitit 2015 është mbyllur duke shënuar 10% më shumë pasagjer se sa e njëjta periudhë e një viti më parë. Sektori i statistikave të autoritetit portual të Durrësit saktëson se gjatë muajit janar të këtij viti, tragetet e linjave janë shfrytëzuar nga 56.545 udhëtarë shqiptarë dhe të huaj. Kjo është një shifër 10% më lartë se sa janari i vitit 2014. Megjithse numri i lundrimeve të tragedeve ka qenë 10% më i ulët, shifrat e transportit në 31 ditët e para të vitit 2015 janë përgjithsisht më të larta se sa ato të janarit paraardhës. Sipas të njëjtave burime, 40.721 udhëtar janë nisur me tragete drejt porteve të Barit, Brindizit dhe Ankonës, duke shënuar një rritje prej 14% krahasuar me të njëjtin muaj të vitit paraardhës. Numri udhëtarëve në hyrje ka qenë shumë më i vogël se sa në dalje, 15.804 vet, duke regjistruar një rritje prej vetëm 2%. Statistikat bëjnë me dije se shifrat e udhëtarëve vendas dhe të huaj në hyrje dhe në dalje nga porti i Durrësit kanë shënuar rritje që shkojnë nga 1 deri në 15% krahasuar me janarin e vitit që shkoi. Rritje prej 3 dhe 6% është regjistruar edhe në transportin e kamionëve dhe të autoveturave me tragete, ndërkohë që ka patur një rënje me 31% të numrit të trailerave. Sipas burimeve, brenda një muaji tragetet kanë transportuar 10.483 autovetura dhe 4.251 kamion, ndërsa sasia e mallrave me tragete arrin në 53.536 tonë, ose 1% më e lartë se sa shifrat e janarit të vitit 2014.